Mirë, do të shohim tani se si në fakt do të jenë temperaturat pas ditën e sotme, por edhe ditët në vijim, pasi në këtë moment do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me Skype me sinoptikanin e Meteoalb Hakil Osmani. Zoti Osmani, të përshëndesë, të falenderoj që pranuat ftesën ABC. Përshëndetje, faleminderit ju. Atyre, në këto kushte ku temperaturat janë vërtet të larta dhe thuajse gjithë Shqipëria është në pushtetin e flakëve, pyetja e parë që vjen është kur do të ulen temperaturat dhe a do të kemi shira? Në fakt, për sa i përket vlerave termike, në ndryshim nga mesjava që kaluam, kjo fundjavë ka sjellë një freskim të vlerave termike, duke bërë që maksimumet të zbresin në rreth 37 gradë Celsius në territorin shqiptar. Në fakt, vlerat rreth 37-38 gradë Celsius mbeten deri në datën 20 gusht prezente në territorin shqiptar, nuk përjashtohen ditë të pakta të cilat vlerat termike do të shkojnë shumë afër 40 gradë Celsiusit, por do të jenë ditë shumë të pakta dhe jo i gjithë territori shqiptar do të përjetoj rritje të ndjeshme të vlerave termike, por vetëm disa lokalitete në zonat qendrore të territorit shqiptar. Përsa e përket rreshjeve të shiut, edhe kjo fundjavë ka qenë në bizotërimin e këtjellimeve, pritet që dhe fillimjava të jetë kryesishme këtjellime në zonat bregdetare dhe të urta, ndërsa në zonat malore her pasere do të kemi kalim të vranësirave, por që do të jenë vranësira të cilat të përkohshme, të cilat nuk mund të nuk do të sjellim rreshje në territorin shqiptar. Përsa i përket ditëve të mbetura të këtij gushti, pritet që vranësirat her pasere që do të shfaqe kryesisht të mbeten në zonat malore, mund të krijojnë mundësi për rrebeshje afat shkurtra shiu, por që do të jenë në sasira shumë të pakta. Ndërkohë sa i përket vlerave të termometrit që do të mbërrin deri në 40 gradë, thatë do të jetë kryesisht për Shqipërinë e Mesme, po a parashikohet se kur? Pritet që deri në datën 20 gusht të kemi her pasere episode të shkurtra, të cilat këto temperatura do të përjetohen kryesisht mes javën që vjen, pritet të kemi një rritje disi më të ndjeshme të vlerave termike, zonat të cilat do të jenë dhe ato të cilat do të kenë temperaturat më të larta, pritet të jenë zona e qarku të Elbasanit dhe qarku i Beratit me qytetet Kuçovës, Urës Vajgurore, por po ashtu dhe Sëriku dhe Belçi pritet të regjistrojnë vlerat të larta termike. Por pjesa tjetër e vendit pritet të jetë me temperatura disi më komode. Ndërkohë që rënje temperaturave pritet në fund të gushtit, apo jo? Pas datës 20 gusht, presim që vlerat termike të afrojnë shumë afër vlerave normale përsa i përket muaj të gusht, por që sigurisht në rast se do të kemi ardhje të masave ajrore sërish nga veriu i kontinentit Afrikan, nuk përjashtohet mundësia e rritjes sërish të vlerave termike në territorin shqiptar. E qartë, zoti Osmani, falenderoj për këtë komunikim të drejtë për këtë intervistë. Faleminderit.